Леонора Купе. Ніт, си ньен га кангатарет, ма та пальчюра нга публіку шіптар. Ме ма шом се 20 віте кар'єр, а я енде пальчує та й маса. Леонора Купе по єрезистан хоче шом трегу та музикор. Де поважден там бейтет, не вимендіє на ні публіку та жар. Gjithashtu, ekziston një numër i madh e atyre që interesohen të dinë, dhe gjithkohës, se çka ka të re në jetën e këngëtarës, të cilën publiku sa e sa herë e ka fejuar e martuar, por ende vetë nga Leonora Jakupi nuk ka asgjë të re. Subscribe kanalin Shqipëfy që të sillet reja të fundit nga show Bizje Vendor. Në episodin e fundit të Shiko Kush Luan, e moderuar nga Luana Vjolca, ndër musafirët e ftuar ishte edhe Leonora Jakupi. Mes lojrave të ndryshme që ka zhvilluar, Leonora Jakupi, me prejardhjen nga Drenica, është ftuar edhe të interpretoj live, diçka me orkestër. E përveç momenteve tjera interesante, ajo shit në një foto me krahët e aktorit të njohur, Flori Binajt.